mira për ty. Për mua. Edhe kur të kam parë se dukesh që je shumë karakter i fortë, do të thënë ta pata thënë që nuk je nga këto që e vret mendjen edhe ironizon veten, do të thënë nuk e ke problem, e ke mësuar, e ke stërvitur veten. Edhe thoja, bo, do jetë problematike. Ta Po jo, si jep je një maçok i shumë e vogël jam aty, kështu që. Edhe kjo ka gjë të mirë Bigu që të tregon, unë them, të tregon fiks me fytyrën që ti je. Fiks. Mund të keq kuptohesh ndonjëherë, mendoj, edhe këtë e mendoj. Po që në fund të ditës mendoj që kush është i drejtë, i mirë, se të që loja të bën do s'do, se tani o ke ardhur të luash, se kjo lojë është, ose pastaj hapi rrugën gjithëve dhe dil ti i pari. E vërtet, po, fiks, fiks, e vërtet është. Amo që nuk ja vlen për shembull, a din, njerëzit kanë pa në mu, që unë kam dasht me kallzu, për shembull, unë kam qitë foto provokative, sa din kam dalë gjithmonë e zhveshur në sen, njerëzit e kam pa atë lloj personi. A njerin që jam unë e për një me, do me thonë, s'kam nevoj krejtve m'jau dëshmu kush jam unë, a din, për mu mjafton familja me ditë kush jam unë, personat e mi të rrethit tem me ditë çfarë personi jam unë, kush jam unë, edhe kaq në rregull jam unë, s'kam nevojë mi jep llogari se ti edhe mirë me kanë, ka me dal dikush që ka me qa. Edhe keqe me kanë, ka me dal dikush që ka me qa. Veç je vetvetja, edhe u kry hiq më sanin. Normal, unë nuk muj mi pëlqy krejtve, dikujna i pëlqej, nashta shumicës nuk i pëlqej, po është në rregull ti je vetvetja, je në rregull me veten. Kryesorja, familjarët e tu e din kush je, rrethi jot e din kush je, edhe ka s'ki nevojë llogari, jo se me u ba ma e mira, se me dasht, po jo, ti bën e tanën, kryesorja këtë keq që nuk ja du kërkojna, nuk du me i ba keq kërkojna, munohna sa ma shumë me i nimu dikujna, ose në qoftë se ka nevoj mi, a din, Po, të gjendesh, dorën, apo kupton, se funda e fundi fundit njerëz jena, apo kupton, kështu që do me pas pak njerëzillëk, a din edhe pse, a din sa do që përlahëm, për shembull, unë apet i them tjetrit mirë mëngjesi, edhe në qoftë se nuk ma thot, unë ja them mirë mëngjesi, se mu familja jam, unë e kam se edukatën të mu familja jam ka eduku kështu, në qoftë se ty, këtu jena me një lojë, sot kena mu përla, nesër kena me kish me baj gara, apo kupton, me lojë se jemi një shtëpi, mos me kanë me një shtëpi, dale këqyr rrugën tem nuk mirë ama me ty, apo kupton, jemi një shtëpi, do të me fol apet, po normal që edhe njerëzit nuk është që interesant ti qysh ham buk, qysh pin ujë, do të me pas naj debat, naj sen, a din, qa nuk të pëlqen, është mirë mja thonë tjetër në fytyrë, e shef, nuk ta jep vibe nuk të pëlqen, thuja mëre në fytyrë, ti pëlqeft mirë, mos ti pëlqeft, shnosh, rrnon, apet sa pet, a din nuk, s'është që i shoh njerëz që këqyrin me gjithë me pas mirë se Jo, po s'mund ta kesh, vje fake, apo kupton. Na është sot e ki mirë me mu, prej nesrit thu, të shkoj nerva për diçka, apo kupton, thjesht thuja, thuja në fytyrë, edhe je njeri i drejt për drejt, i thu në fytyrë, unë i urrej ata persona që nuk ta thojnë në fytyrë, shkojnë aty në cep, tik, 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 veç i folin senat, thu ma në fytyrë, s'ka lidhe, nuk ka problem, nuk të pëlqej, s'ka problem, po thu ma në fytyrë, nuk është kur gja, po kupton, po jo me shku, hera ne, her këni, del prami, ishe që kam folë për mu, a mu në fytyrë, më kam buzëqesh, apo kupton, unë i pres këtë gjane, se di që shumica e njerëzve janë kështu, më ka sprovu Zoti me njerëz kështu, gjithmonë, që në fytyrë më kanë kesh, e mrapa kam folë gjana. Po se është edhe loja e atillë, mendoj, po edhe unë e pres për shembull, se thash me disa kam kriju afrimitet, me disa të tjerë po thuaj se s'kam fol fare. Edhe e shoh që s'është se kam një muhabet me fol, po. As interes, unë jam e hapur gjithmonë për me i njoft njerëzit, qoftë si je, do më thënë, gjërat kryesore më që duhet dish për një person. Pra, prezentohesh edhe kaq pastaj, a bën mua.